Konventa Industrisë së Drurit, edicioni 2 do të mbahet me datën 6-17 në Hotel Emerald. Pjesë e konventës do të jenë forumet ku do të diskutohet orientimi i prodhimit drejt tregut global të mobilierisë dhe do të prezentohen storitë e suksesshme të kompanive në Kosovë. Gjithashtu, gjatë konventës do të bëhet ekspozimi i produkteve nga kompanitë pjesëmarrëse dhe prezantimi i dizajneve të krijuara nga studentët për mënyrat e reja të përpunimit të Drurit. Konventa e Industrisë së Drurit, edicioni i 2.